Kiç edhe u njoftova, ne jemi me specialistin studio, doktor Roland Lama, mirë se erdhe, mirë se ri erdhe, është kënaqësi gjithmonë. Mirë se ju gjeta, është kënaqësi edhe për mua të vinë emisionin tuaj. Sidomos me specialitetin tuaj obstetër ginekolog, ka gjithmonë pyetje, ka gjithmonë paqartësi, si në rastet kur bëhet fjalë për patologji, siç edhe në rastet kur kemi shtatzani dhe lindje që nuk kemi smundje, por kemi të themi gëzime të jetës dhe fiziologji. Doktor, sot u bë shkas një artikull që unë e lexova në WebMed. Pap testi gjithmonë shoqërohet edhe me një ngurim edhe me siklet, të themi tek gratë. Ndërkohë që lexova që screening do të bëhet më pak i dhimbshëm, thot, pra nuk do të kemi pap test, ka evoluar shkenca, kemi një lloj tjetër screening, doktor? Tani pap testi është një ndër metodat e screeningut më të mira, sepse është edhe alternativa e tipizimit të HPV-s, dhe unë jam pak tradicionalist në këtë pikë, e mbështesa do që thoni ju që është shtuar dhe një alternativë e re, dhe më thënë në drejtim të diagnostikimit të kësaj, por pap testi mendoj që do të ngellet i pazëvendësueshëm si test skrinues në këtë fushë. Pap testi është një test skriningu, jo diagnostikus, që shërben për të gjetur në popullsin asimptomatike pa shenja ato gratë cilat janë me një rrezik për të pasur një smundje prekanceroze të qafës së mitrës, ose e përjashton këtë. Nuk është se është test 100%, ka edhe raste që janë false pozitive, pra që del pozitiv edhe nuk është e prekur nga patologjitë qafës së mitrës, sikundër ka edhe raste false negative, të cilat pap testi del negativ dhe mund të jetë në fillimin e saj. Por, e mira në këtë rast është që kjo patologi që prek qafën e mitrës, kancer i qafës mitrës, përparon nga dal me kohën dhe ne kemi mjaft kohë për ta diagnostikuar, për ta parë dhe për ta ndjekur në kohë. Ajo që nuk i humbet kur vlera... E sugjeroni një herë në vit kryerjen e pap testit? Ajo që nuk i humbet kur vlera, do thosha është vizita e thjesht vaginale tek mjeku ginekolog. Më përpara mendohej se screeningu çdo vit tek mjeku ginekolog për pap test dhe vizitë duhet bëhej në mënyrë anuale, pra çdo vit. Ka ndryshuar kjo duke kuptuar edhe mënyrën se si funksionon, si instalohet kanceri i qafës së mitrës, po themi. Dhe tani presupozohet që një herë në 2 vjet, një herë në 3 vjet është mirë të bëhet një pap test i shoqëruar ose jo me tipizimin e HPV-s. Por vizita vjetore është mjaft e nevojshme, do thoja unë, tek mjeku ginekolog. Dhe me vizit juve në nënkuptoni të themi vizita me sy të lirë, vizita me spekulum, vizita me sy të lirë dhe eko apo mjafton vetëm vizita me sy të lirë? Ekografia nuk është se ndimon shumë në këtë fush, është vizita vaginale, pra me spekulum, po themi, dhe eksperienca bën për ginekologon që të daloj, të diferencoj ato rastet cilat kanë nevoj të bën një ndjek, një follow-up, më shpesh se sa një herë në 3 vjetë që bën shumica e grave, dhe më thënë që pra mund të bëjë. Dhe njëherë në 6 muaj, dhe njëherë në vit. Vajzat e reja, kur fillon, kur duhet bërë një pap test i parë? Po, nga viti në vit, shikohet që incidenca e kësaj patologjie vjen duke u rritur dhe mosha kur preken për herë të parë vjen duke u ulur. Dikur, po, dikur thuhej mbi 21-22, unë po them që nga mosha 18, në rast e shkryer mardhënje, mirë është që të filloj bërja e pap testit. Pra e lidh një gjithmonë me kryerjen e mardhënjes parë seksuale dhe kryerjen e pap testit. Sepse është zbuluar që shkaktari kryesor i kancerit qafës së mitrës është një virus, i quajtur human papilloma virus, i cili në 99% e rasteve dhe më në shkysh kaktari që e jep këtë patologi. Dhe ne kemi diskutuar edhe këtë si problematik, si dhe mos kur kemi folur për sëmundjet seksualisht transmetushme. Më të rëndësishme dhe grupit e SST-ve sëmundjeve seksualisht transmetushme. Virusi i HPV-s. Ndërko, mjekët eftuar kanë sjell lajmin e mirë që është 100% i trajtueshëm nëse gratë dhe vajzat vaksinohen, dhe për fatë mirë kemi dhe vaksin përsa i përket human papilloma virusit. Në vendet e zhvilluara,
zakonisht jo vetëm për këtë, por edhe në fusha tjera, po sidomos për këtë, merren me prevenimin. Parandalim. Me parandalimin e smundjes. Ku hyn screening testi, pra pap testi dhe tipizimi i HPV-s, DNA testi i HPV-s. Dhe si profilaksi bërja që nga mosha 9 apo 12 vjeç e vaksinës së HPV-s. Ndërsa në vendet në zhvillim, po nuk dua ta fus më Shqipërinë këtë, ne jemi diku ndërmjet dhe nga vitin vit, domethënë të shlirohemi nga tabuja e kësaj dhe gratë kërkojnë gjithmonë më shumë vizitë tek mjeku ginekolog. Ne jemi diku aty në mes dhe po bëhemi familiarizohemi me këto. Ju dëgjova e përmendët disa herë tipizimi i HPV-s dhe doja që të ndaleshim pak më shumë te kjo, sepse njihet në popullatë, sidomos te vajzat dhe te gratë, por ka gjithmonë nevojë për informacion. Kur bëhet një tipizim i HPV-s? Kur të del pap testi me probleme? Shiko, pap testi dhe tipizimi i HPV-s, DNA testi i HPV-s, nuk e përjashtoj njëra tjetër. Njëra tjetër. Po përkundrazi e plotësoj njëra tjetërën. Ka disa lloj protokollesh, disa e fillojnë me bërjen për herë të parë të një pap testi, disa e fillojnë mendojnë që është më mirë që të bëhet i pari HPV testi. E mira do të ishte që këto të kombinohen. Të kombinohen dhe kjo është, jemi shumë afër të vërtetës për të parë, për të gjetur nëse kjo grua, kjo femër është e prekur apo jo, domethënë nga HPV-ja, Human Papilloma Virus, apo kanë filluar apo jo ndryshimet në qelizat që veshin mukozën e qafës mitrës. Pra kanë filluar të ndryshimet e hershme prekanceroze. Dhe në fakt kjo është një nga slajdet që unë do doja të ndaleshim, kur të vjen letra dhe përgjigja e pap testit, kur kemi askus për një grua nuk thot asgjë dhe mbase kjo shton stresin dhe frikën. Kur rezultati në pap test del askus, çdo të thot doktor? Pra, çfarë ndodh desha të themun më përpara me një paciente që është që preket nga Human Papilloma Virus? E lënë në ecuri normale, në spontanitet, kjo paciente mund edhe të shërohet në mënyrë të vetvetishme dhe kjo ndodhë rëndom. Në rreth 90% të rasteve, Human Papilloma Virus shërohet vetvetiu. Largohet nga trupi, si të thuash. Por ne nuk preferojmë që të jemi krejt inert në këtë dhe ta lëmë. Kjo paciente mund të punash pse ka ardhur në këtë, mund të jetë një multipartneritet, mund të jetë një imunitet i rënë, mund tjetë një infekcionet përsëritura vaginale, kolpite, prishje të... Të patrajtuara mirë në këto rast? Të patrajtuara, të lëna pasdore të vaginale, të cilat mund të çojnë në krijimin e kushteve, rënjës e imunitetit, dhe që bëhen shkas që të mbivendoset një HPV pozitiv, një... Dhe konkretisht, kur kemi askus, gjithë do të thotë? Rezultati i pap testit, mund të jetë pozitiv, pra jemi, gjejmë qelizat të prekura, cilat flasin për një gjendje prekanceroze ose qeliza kanceroze në rastin më të keq, mund të jetë negativ, që përjashtohet që kjo paciente është prekur, po mund të jetë edhe një zonë në mes, gri, po themi me qelizat të papërcaktuara, kur histopatologu që e sheh materialin që ne kemi dërguar në atë lamën e qelqit, shikon dhe nuk është i bindur nëse është apo nuk është. Ose sa po kanë filluar ndryshimet në qelizat që veshin në mukozën e qafës mitrës, ose mund t'jen edhe rrethanat e tjera, një inflamacion, një infekcion, ose thjesht prekja nga HPV-ja e qelizave, të cilat japin ato ndryshime, por që nuk e bëjnë shumë të bindur histopatologun nëse është prekur përfundimisht, apo kanë filluar ndryshimet prekanceroze, apo jo. Pra në këtë rast, ne nuk mund të themi që është as pozitiv, as negativ? Askus. Në vetë vete nuk është një gjendje që duhet të shqetësohemi shumë, por që nuk duhet të jemi më alert, kjo paciente nuk mund të shkojnë shtëpi dhe të vi mbas 2 vitesh, 3 vitesh, duhet të vi për një rikontrol, po themi mbas 3 dhe 6 muesh, duke bërë eventualisht një kolposkopi ose një HPV ose të dyja bashkë. Dhe kjo është pastaj ajo që ju sugjeroni ndjekja e rregullt në raste të tilla kur kemi një përgjigje që për një grua nuk do të thotë dhe mund të nuk do të thotë shumë, nuk e kupton mirë dhe duhet i drejtohet ginekologut. Rëndësishme është që ju thatë që nuk duhet të shqetësoheni në këtë rast. Pra sepse nganjëherë kemi edhe vështirë dhe unë falenderoj që na jepni mundësinë që ta bëjmë këtë lloj dhënjën e mesajë dhe në që HPV pozitiv, jo detyrimisht do të thot që është e prekur
që ka kancer qafër smitës, qoftë një gjendje prekanceroze. Kjo mund të shërohet edhe spontanisht. Në fakt, duhet të themi që janë në disa shtame, nga ato 200 lloje shtamesh që ka human papilloma virus. Mbi 100, që kanë 200, unë mbi 100. Deri në 200, janë të cilat quhen edhe shtame me rrezik të lartë, high risk. Dhe këto janë ato që duhet bëjmë me të vërtet kujdes. Më duket se janë një 6-ta, mund të specifikojmë, doktor, se mbase ka gra dhe vajza që e din shtamin që ka? Në të gjitha fletet e përgjigjes reportin që jepet me DNA testin, ato janë të ndara në me risk të ullët, low risk, edhe ato me high risk. Ndër këto me high risk, ato më problematiket janë 16 dhe 18. Janë edhe disa të tjera, po këto janë ato që janë me gjithmendë shtamet onkogen që quhet, që shkaktojnë kancerin e qafës së mitrës, shtamet përgjegjës. Po në këto raste, këtyre duhet të jemi shumë, pra rekomandohen vizita më frekuente, mund të rekomandohet bërja një kolposkopie, gjatë së cilës mund të merret edhe biopsi në zonat të dyshuara, dhe kjo është ajo pastaj që vë diagnozën përfundimtare dhe të saktë. Bërja e një biopsisë në zonat e dyshuara gjatë ekzaminimit me kolposkopi. Kolposkopia është një ekzaminim që kryhet në qafën e mitrës me një lloj mikroskopie, duke bërë zmadhime të duhura dhe duke bërë disa lloj ngjyrimesh, të cilat zonat e dyshimta i ngjyros me ngjyrë të bardhë dhe aty merret biopsia dhe dërgohet për tek histopatologu i cili vë diagnozën për këtë. Ajo pastaj është vendimtare dhe definitive dhe përcakton edhe mënyrën e ndjekjes së. Doktor, ju përmendët disa nga shkaktarët dhe unë ju dëgjova, ju përmendët multipartneritetin, ju përmendët rënje të imunitetit nga smundja apo nga shkaktarë të tjerë dhe sidomos infeksionet e patrajtuara mirë. Por, ndërkohë që ne kemi një përgjigje të tipizimit pozitive, pra kemi disa tipe, a është vaksina e rekomandueshme në këto raste, apo vaksina kryhet vetëm tek vajzat që nuk kanë kryer marrëdhënie seksuale? Jo, ka kundërthënje në lidhje me këtë, por vaksina mund të kryhet edhe në ato pacientët cilat kanë dalë pozitive me testin e PV-s, sepse jo se shëron ato që janë pozitive, por mund të mbroj nga shtamet e tjera të cilat mund të mbivendosen në këtë gjendje disbakterioze ose imunitetit të rënë në këtë paciente. Pra të mbron nga shtamet tjera. Ajo mund të jetë pozitive për një shtam low risk, por mund të infektohet më vonë nga një high risk. Pra ndaj, në këtë rast, vaksinat cilat përmbajnë gjithmonë krijojnë imunitetin për këto që janë me high risk, sepse këto janë ato problematikat, ndërsa ato tjera nuk e kanë një rëndësi të tillë klinike, këto që janë me rrezik të ulët ose pa rrezik. Ndërkohë në punën tuaj të përditshme, cilat problematika vini re më shumë, sepse ju dëgjova thatë fjalit që kohët kanë ndryshuar dhe marrëdhënia me gjinekologun është situar si me mjekun e familjes, do me thënë se cila nga ne ka një gjinekolog të vetin. Ullet shumë mosha me cilat prezentohem e këto lloj patologjish. Ose vinë pacientet cilat mbivlerësojnë rolin e ekografisë, thotë jo duhet vetëm, ka marrëdhur vetëm për një eko. Ti i thua që është mjaftë rëndësishme të bëjmë një pap test, bëjmë një vizitë vaginale. Jo, ka marrë vetëm një. Dhe e mendojnë që duke parë mitrën dhe vezoret, domthonë kanë parë gjithçka dhe... Ndërkohë që është mirë ta theksojmë... Por që është në rritje, pra kultura e ginekologjike është në rritje. Kanë gjithnjë më tepër informacion dhe vinë gjithnjë më shpesh tek ginekologu, dhe janë gjithmonë më të prirur për të dëgjuar këshillat dhe për të bërë ato që duhet. Pra se thua paska peshorja të dy krahët, edhe marrëdhëniet seksuale apo problematika të shulur mosha, por ndërkohë është rritur dhe ndërgjegjësimi dhe vajtja tek gjinekologu. Doktor, ta theksojmë edhe një herë sepse ju përmendët eko dhe mbase qarkullon ideja gjithmonë e ekos nga barku, sipër. Por eksperienca botërore europiane rekomandon ndonë vetëm ekon vaginale, apo jam gabim në këtë rast? Ashtu është një lloj tabuje edhe në lidhje me këtë, domethënë, në Shqipëri bëhet më shumë ekoja abdominale nga barku, ndërkohë që gjithë pacientët që na vinë nga jashtë janë më të ambientuara me idenë të bërit e ekos transvaginale. Në ginekologji, ekoja transvaginale jep më shumë informacion në lidhje me ekon abdominale. Ashtu si kundër edhe ekot e tremujorit parë gjatë shtazënisë janë më mirë dhe jep më shumë informacion kur bëhen në rrugë transvaginale. E sqaruam edhe këtë dhe më vjen mirë për të bërë një përmbyllje. Këshilla juaj pra ishte
sidomos ajo vizita ginekologjike, ju i vut theksin asaj, dhe nëse i marim në një rend, pra një herë në vit një vizit ginekologjike, një herë në 2-3 vjet një pap test i shoqëruar ose jo, simbas rastit, simbas klinikës edhe me tipizimin e VV-s. Dhe të shpresojmë tek metodat e reja gjithmonë si që kishim edhe... Ajo metoda e re që ju that në fillim të emisionit, e reja që ndronë simbas atyre që e kanë proklamuar më tepër në faktin që nuk ka kontakt, nuk do kontakt me mjekun, pra mund të merret në kushte shtëpie. Pra bërja e këtij tipizimit të VV-s në kushte shtëpie. Dhe i dërgohet mjekut me postë, si më thënë. Sepse në ato vende ku aplikohet dhe në vende tjera të zhvilluar, do themi, kontakti me mjekun nuk është kaq i lehtë saç është në Shqipëri. Gratë shqiptare, pacientët shqiptarë janë akoma me fat që mund të kontaktojnë dhe mund të asigurojnë shumë shpejt një vizitë ginekologjike me ginekologun, me mjekun e tyre. Ndërsa, në vendet ku kjo aplikohet, në Danimark, në Suedi dhe në vendet tjera, në Kanada, po Skandinave, nuk ka kaq shumë mjek ginekolog dhe nuk është kaq kollaj ta kontaktosh ginekologun tëndë. Në Shqipëri është, ne kemi pacientët që na vinë edhe nga jashtë, tani ka shumë turistë që vinë dhe kanë krijuar probleme ginekologjike gjatë qëndrimit tyre këtu dhe na vinë. E thotë, ua, sa shpejt që ju kontaktova dhe sa shpejt e morëm takimin. Për fatë mirë, kjo është një gjë mirë. Ndërkohë që juve besoni që ai standardi i artë mbetet pap testi edhe... Mendoj që po, mendoj që nuk do bjerë kur dhe nuk do i bjerë kur rëndësia dhe më thënë. Falenderoj shumë që ishe të mirë presë gjithmonë. Publicitet. Këtu erdhi fundi emisionit për sot, ju lutem të gjithëve takim të shtunën ardhshme.